Pas praktisjes së seancave gjyqësore të dy avokatëve privat të Berishës, gjykata e posaçme caktoi një avokat nga lista avokatëve të shtetit, shorti i ra Artan Simonit, por ai kishte bërë status kur shkruante për Bishën Berisha, ndërkohë as nuk fshiu statusin kur u caktua avokat për Berishën, ndaj pala kundërshtare pra njerëzit e Berishës, e morën statusin dhe akuzuan gjykatën se ka zgjedhur avokat shteti një person që është deklaruar kundër Berishës. Natyrisht kjo gjë nuk kishte asnjë logjik juridike që të vazhdonte në gjyq. Pas kësaj më njëherë gjykata e posaçme largoi avokatin Artan Simoni, shkak i vendimit është bërë një postim i bërë më herët nga Simoni në rrjetet sociale. Sipas GKKK duhet të zvendësohet me një tjetër mbrojtës të listës së avokatëve kryesisht me kërkesë të prokurorisë me qëllim garantimin e mbrojtjes efektive. Gjykata zvendësoi avokatin Artan Simoni me avokat tjetër nga lista avokatëve kryesisht dhe i la kohë të njihet me aktet. Seanca do të zhvillohet më datë 26 tetor 2023 në orën 10 të mëngjesit, duhet njoftimin e GKK-s. Ja statusi avokati Simoni i cili e dogji atë që të mbrojte Sali Berishën, kur kishte shancin të kthehej në një njeri dita.